Forumi i gruas Elbasan në bashkëpunim me Bashkinë Elbasan kanë zhvilluar një projekt pilot për ndarjen e diferencuar të mbetjeve urbane me qëllim sensibilizimin e qytetarëve dhe rëndësinë e ndarjes së mbetjeve urbane nga ato të ricikluara. Gjatë këtij projekti janë zhvilluar takime në komunitet ku është theksuar fakti se të gjithë duhet të jenë bashkëpunues në këtë iniciativë e cila është shumë e rëndësishme jo vetëm për ambientin, por edhe për përfitime financiare. Gjatë bashkëbisedimit banorët e zonave rurale janë njohur edhe për rëndësinë e kompostimit të lëndëve organike, të cilat pas një periudhe dekompostimi kthehet në ple organik. Forumi Gruas Elbasan ka pasur një projekt financuar nga Qendra Rajonale e Mjedisit në Shqipëri në kuadër programit Seniora, që është mbështetje e qeverisë suedeze. Ky projekt ka filluar në qeshor dhe ka mbaruar në tetor dhe ishte një pilotim. Pilotimi ndarjes diferencuar në Bashkinë Elbasan, në Bashkinë e Madhe Elbasan që përfshin të 18 njësitë administrative. Për këtë projekt ka pasur 18 forume në komunitet, pra për të ulur me komunitetin biseduar çfarë është riciklimi, çfarë përfitime ne mund kemi prej tij. Në zonat rurale është biseduar sidomos për kompostimin, pra është e rëndësishme që mbetjet të kompostohen. Çfarë do të thotë? Çfarë do lloj mbeti që është organike, futet në një grop, ajroset, ujitet dhe her pas tjera e shndrohet në ple organik. Këtë ple organik fshatarët mund ta përdorin për të nkorrat e tyre, për të mbjellat e tyre, mund ta përdorin edhe për ta shitur. Pra, riciklimi ka gjithmonë fitim. Një pjesë e madhe e banorëve në zonat rurale është interesuar sidomos tashmë edhe për procesin e riciklimit. Kompostimin ato e kanë bërë edhe më përpara. Procesi i riciklimit është i ri dhe ata duan të mësojnë se çfarë mund të bëjmë me riciklimin. Pra, si mund të riciklohet qelçi, letra, metali dhe gjithë tjerat me radhë. Mund të riciklojnë vërtet që gjithë dhe mund të shiten. Në këtë mënyrë krijojnë përfitime, mbrojmë edhe mjedisin. Brenda vitit 2016 ka pasur një lëvizje qoftë në ekspertët dhe këtë vumre edhe në workshopin i cili u realizua në tetor. Ato menduan dhe vendojnë se shumë e mirë që të filloj patjetër në Elbasan, sidomos me krijimin e fushës së re të mbetjeve, të krijohet dhe të bëhet e mundur riciklimi. Pra ato materiale që ne mund t'i riciklojmë, duhet të riciklohen. Bashkimi i sindikatëve të Shqipërisë ka filluar riorganizimin në bazë të ndarjes së re territoriale. Kreu i saj, zoti Fatmir Musaku, shprehet se në të gjithë takimet e zhvilluara deri tani, si në fshat ashtu edhe në qytet, vjetëre varfëria është ulur këmkryq dhe se përhapet me shpejtësi të madhe. Sipas zotit Musaku, politikanët kujtohen për shtresën e punëtorëve sa herë që ka zgjedhje, duke premtuar pafund premtime të cilat më pas i lihen harreses. E ndërsa flet me tonet e ashpër për të gjitha institucionet e shtetit për mos interesimin e tyre, një mendim pozitiv shpreh vetëm për uniformat blu, duke theksuar se sipas një sondazhi të Bashkimit të Sindikatëve të Shqipërisë, ato janë gjithmonë bashkëpunues dhe në krye të detyrës. Aktualisht Bashkimi i Sindikatëve të Shqipërisë është duke bërë riorganizimin e strukturës sindikale nga njësia bazë, pra që do të thotë nga fshati, njësia administrative, bashki, prefekturë dhe në shkallë nacionale. Nga takimet që kemi bërë nga njësia themelore në përfshatra është me të vërtetë problematike. Fshati sot duhet të thënë është një pjesë e mirë e tyre, është mjerim të plotë. Mjerimi është ulur këmkryq. Aktualisht ka probleme shumë të vështira. Fshatarët e zonës Elbasani, pjesë e Dumres, nuk arrin të plugojnë të tokën për shkak të çmimeve të lartave të punimeve mekanike. Në konferendën që u zhvillua në Belish, pati mendime që fshatarët organizoheshin dhe të bënë një tubim për para Ministrisë së Bujqësisë me varje duhani, që do të thotë që më shumë se 100-150 shërmerë do të marrin nga një varkë me duhan dhe do të sulin rreth e qak Ministrinë e Bujqësisë me qëllim të sensibilizojnë organet shtetërore. Zoti Musaku, ajo që vjetre ju jeni tash në ngritjen e problematikës dhe më pas si do të veprojë Bashkimi i Sindikatëve, a do të dali në mbrojtje të këtyre qytetarëve, sepse shpeshherë kur flasim për sindikatet e Shqipërisë flasim edhe për kaje politike. Sigurisht, ky është edhe misioni i Bashkimit të Sindikateve të Shqipërisë të marrë nën kontroll të plot interesat social-ekonomike të anëtarësisë së saj. Dhe më gjerë, madje duhet të them, ne do të bëjmë avokatin e mirëfillt të klasës aktuale. Turqia mohon në raportimet se disa prej ushtarëve të saj kanë hyrë në Siri. Këtë e bën të ditur Agjencia Shtetërore e Lajmeve Anadolu, e cila citon ministrin e mbrojtjes Ismet Ilmaz,
Nuk ka asgjë të vërtet, këmbëngul ministri. Në komentet e tij për një komision parlamentar, Ilmas tha gjithashtu se nuk po konsideronte dërgimin e trupave atje. Ai hodhi poshtë edhe pretendimet se avion lufte të Arabisë Saudite kishin bërritur në Turqi për të ndihmuar në operacionet kundër Shtetit Islamik. Poshtoi se ishte marrë një vendim që Arabia të dërgonte 4F-16. Në disa letra dërguar OKB, Siria u ankua se Ankaraja kishte lejuar hyrjen e rreth 100 ushtarëve ose mercenarëve turq. Siria beson se personat armatosur duan t'i ofrojnë mbështetje rebelëve që luftojnë në Damask. Ajo i kërkoi organizatës të veprojë kundër bombardimeve turke në veri të Sirisë, duke cilësuar këtë si një shkelje të sovranitetit të vendit. Në letra thuhet se bombardimet e artilerisë turke në territorin sirian përfaqësojnë një mbështetje të drejtpërdrejtë për organizatat armatosura terroriste. Siria do të ruajë të drejtën e saj legjitime për të reaguar ndaj krimeve dhe sulmeve turke dhe për të kërkuar dëmshpërblim për dëmin e shkaktuar, pohojnë autoritetet. Ish-kryeministri izraelit Ehud Olmert ka nisur vuajtjen e dënimit prej 19 muaj heqje lirie duke u bërë i pari zyrtar i këtij niveli që shkon në burg. Olmert kishte marrë një dënim 6 vjeçar në vitin 2014 pasi ishte dënuar për marrje rishfeti në kohën kur kishte qenë kryetar i bashkisë së Jeruzalemit, por ky dënim u reduktua në 18 muaj në dhjetor, por një muaj u shtua javën e kaluar në akuzën e pengimit të drejtësisë. Në një video të publikuar këtë të hënë, 70 vjeçari tha se i hedh poshtë të gjitha akuzat për mitmarrje. Reagimi i tij erdhi pa kohë para se të mbërritte në burgun Masiahu në qytetin Ramle në qendër të Izraelit. Në mars të vitit 2014, Olmert u shpall fajtor se kishte pranuar 500.000 shekel ose 129.000 dollar nga hartuesit e një projekti pronash dhe rreth 60.000 shekel për një projekt tjetër. Por më pas gjykata supreme e shtetit hebre çliroi nga akuza e parë për 129.000 dollar dhe reduktoi dënimin në 18 muaj vetëm për akuzën e dytë. Më 10 shkurt gjykata shtoi një muaj burg, më shumë pasi Olmert pranoi se ishte përpjekur të binte ish sekretaren e tij që të mos dëshmonte kundër tij. Policia greke ka vënë në pranga tre persona të etnisë kurde që zotëronin pasaporta britanike duke i konfiskuar një sasi të madhe armësh dhe municionesh. Aksioni i autoriteteve erdhi nëpërmjet dy operacioneve të ndryshme. Fillimisht ata ndaluan një prej personave në fjalë, i cili në makinën e tij kishte më shumë se 200.000 fishek dhe 4 pistoleta. Policia nuk e ka bërë të ditur emrin e tij, por ka njoftuar se bëhet fjalë për një 39 vjeçar. Ndërkohë nga operacioni tjetër në pranga kanë përfunduar dy persona të moshave 22 dhe 28 vjeç. Atyre ju konfiskuan 18 pushk dhe 27.000 fishek. Policia greke komunikoi se për këtë aksion ka njoftuar Europolin dhe Interpolin. Ende nuk dihet qëllimi i trafikimit të armëve të konfiskuara, por pistat më kryesore janë dy. Personat mund të kenë lidhje me militantët kurt ose me ekstremistët e Shtetit Islamik. Megjithatë, sipas raportimeve, ende nuk janë gjetur prova të arsyeshme që mund t'i lidhin të ndaluarit me ISIS-in. Autoritetet greke deklaruan se ka nisur një hetim zyrtar për të zbardhur rrethanat e plota të ngjarjes.